Përveç ish kryebashkiaku të Durrësit, Vangjush Dako, duhet të arrestohet edhe Sali Berisha. Kështu është shprehur një emoshuar e revoltuar mëngjesin e kësaj mërkure në emisionin Mirëmëngjes me Bashkim Hoxhën. Emoshuara ka përmendur disa arsye që sipas saj Berisha duhet vendosur në pranga. E para, mirë bën që Vangjush Dakon e futën në burg. E dyta, të fusin Saliun që ka bërë krime më të mëdha. Harroi Spaku. Kush e shkatroi keshin, naftën, gërdecin, armët, katër veta mes bulevardit? Sali Berisha, çfarë është kjo kështu? Pasurinë më të madhe mori Sali Berisha me Ilirmetën. Ku shkoi Floriri, që marrim ne sot një pension 100.000 lekë? Ne marrim një pension 100.000 lekë, ata tallen me djersën tonë që kemi punuar një jetë. Jam 80 vjeç dhe s'kam asgjë. Jam e paralizuar dhe nuk kam para për të bërë as fizioterapi, thot ajo. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribunë pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.